Qendra shëndetësore në Golem paraqet një realitet krejt të ndryshëm nga i mëparshmi. Ndërhyrja realizuar nga Bashkia e Shkodrës ka sjellë përmirësime në cilësinë e shërbimit, duke ofruar kushte më të mira për stafin mjekësor, por edhe pacientët. Mbi 3000 banorë të zonës përfitojnë tashmë nga këto kushte të përmirësuara. Mjeku Klajdi Qahi thekson se shërbimi parësor që ofrohet pacientëve është në kushte optimale, duke përmbushur standardet e kërkuara. Qendra për hir të vërtetës ka pas mangësi duke parë parasysh domethënë kushtet, më tepër te kushtet fizike. Pjesa që ka pas problematike, Kataramaja, Suvaja janë bërë të gjitha nga fillimi dhe duke qenë se është një zonë e madhe, ka një popullat afërsisht rreth 3000 banor, ku normalisht pjesa në momentin që del nga qyteti bashkohet si pjesa pediatrike dhe pjesa adulte, ishte tepër e nevojshme. Patjetër që ndihen më komod, ne kemi pasur disa problematika që nuk kemi as pse i diskutojmë, por domethënë në momentin që vinë, sidomos fakti që ishim një periudhë që ishte më e ftohtë, po quajse nga që tani jemi në maj dhe janë temperaturat më të larta, në atë periudhë ne kishim sepse u bë mundur dhe vënia e kondicionerëve, pra dhe qëndrimi i tyre apo në momentin që merrnin një shërbim qoftë vaksinim, qoftë terapi i cili ishte venoz, në momentin që qëndronin në qendër kishte pak knajsi në sensin e kushteve, por tani janë të gjitha në rregull dhe nuk është se ka ndonjë problematik të pjesa e administrimit të tyre apo gjatë kohës së cilës pacienti qëndron këtu me ne. Duke qenë se ne kemi tani dhomat specifike me të gjitha kushtet dhe parametrat e nevojshëm, nuk ka asnjë arsye pse pjesa që nuk ka nevojë për ekzaminime shtesë apo të nevojshme të shkojnë dhe të bëjnë atë mbi ngarkesën që ne e quajmë si një problem të spitaleve, pra të sekondarëve, siç e quajmë ne. Ky investim dëshmon edhe një herë vullnetin për të përmirësuar jetën e përditshme të qytetarëve, duke sjellë shërbime më pranë tyre dhe në kushte më dinjitoze, thuhet në njoftimin e shpërndarë për mediat nga zyra e shtypit e Bashkisë së Shkodrës.